Të dashur bashkëdhetar, Margata jonë gjithmonë ka qenë një nga kontribuesit më të rëndësishëm të popullit tonë për Republikën tonë. Ndërkaq sot kam kënaqësinë që t'ju bëj thirrje për aplikim në programin për diplomaci qytetare. Ky program ka për synim angazhimin e diasporës tonë direkt në institucionet tona. Nëpërmjet programit për diplomaci qytetare, duam ta formalizojmë angazhimin tuaj fillimisht në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës e pastaj edhe në për institucionet e tjera të vendit. Pjesë e agjendës së qeverisë 2021-2024 është edhe nisma dialogu me Margatën që Ministria jonë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës ka nisur në fillim të vitit. Në kuadër të saj ne kemi takuar shumë bashkëdhetarë tanë, qofshin ata student, përfaqësues të organizatave apo profesionistë të ndryshëm. Në këto takime ne kemi dëgjuar komentet, nevojat dhe idetë e tyre për të arritur kontributin e dyanshëm dhe për ta thelluar partneritetin ndërmjet Margatës dhe qeverisë. Pjesë e këtij partneriteti është transferi i dijes dhe i përvojës së Margatës në zhvillimin e Kosovës. Ky është edhe qëllimi kryesor i programit për diplomaci qytetare, i cili parasheh fillimisht angazhimin e 10 profesionistëve të rinj nga diaspora që të punojnë në Kosovë për një periudhë 6 mujore. Me qeverinë tonë, ka ardhur koha që diaspora të jetë pjesë e vendimarrjes në përpjekjet e Kosovës sonë për të zgjeruar prezencën e saj kudo në botë. Po e fillojmë këtë me profesionistët e rinj nga Margata. Prandaj, ju ftoj të aplikoni për të qenë pjesë e programit. Për më shumë informata për procesin e aplikimit dhe për programin në përgjithësi, vizitoni webfaqen e programit. Ju faleminderit.